A po më tregon cila është një këshillë e jotja që ja kishe dhonë djemve dhe vajzave të reja? Ja kisha dhonë sa me pas respekt në familje, dashni, lumturi. Unë jam diaspor. Diaspor? Po. Cilin vend jeton? Në Berlin. Berlin, tash e sa vite je atje? Që 30 vite, 37 vite. 40 vite? 40 gati. Të edhe këmë pak pushim. Verës ju më komë, tash dhe njerë, tash dhe. Tash prapë, e the që ke qenë verës tash prapë. Po. Vjen zakonisht të 2-3 herë në vit? Po, 4-5 herë në vit ve. 4-5 herë në vit. Po. A po tregon sa po janë të kushtueshme këto udhëtime? Po të mirë, tikon... Përballueshme, a? Përballueshme, a vetë janë. Në rregull, i nderum. A po më tregon cila është një këshillë e jotja që ja kishe dhonë djemve dhe vajzave të reja? Ja kisha dhonë sa me pas respekt në familje, dashni, lumturi. Vetëm kaq. Veç kaq. Respekt. Faleminderit shumë, kënaqësi. Faleminderit Evdi. Përshëndetje.